Olsan zjerë video të pa publikuar të Antit dhe Jasminës. Ishtë qifti shihen në momente romantike. Pasi programi ka përfunduar zyrtarisht producentja, ka ndarë disa momente interesante që nga filimi i sezonit të dytë e deri në përfundim. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Mes të tjerash, ajo ka publikuar një video të papublikuar më parë të Andit dhe Jasminës, të cilët shihen në zyrën e Olsës. Ishtë qifti duke në momente shumë të lumtura me njëri tjetrin, gjërsa Jasmina ishte e ulur në prehërin e ti. Dyshja duke në qartë që janë të preferuarit e Olsës, pasi mbishkrimi si për video stregon se ajo ndihet keq që ato të dy nuk janë më bashkë. Më ka pëlqyer shumë këtë qift, aq shumë sa se keni ide, ka shkruar Olsa. Qifti ishin edhe të preferuarit e publikut, edhe pas disa uljeve dhe ngritjeve, ata u ndan me shumë zhurmë mediatike. Thank you.